Sfidat janë për njerëzit edhe atëherë kur jeta dit për plas mes shumë paticave. Edhe atëherë kur mendon dorëzimin për forca e vullneti për ngjyrat jetës i mund të gjitha. Alban Bejtullahu, një i ri 26 vjeçar, edhe pse me aftësi të kufizuar, ëndrat e tij janë shumë të mëdha. Dhe gjithmonë ka qenë dhe vazhdon të jetë ambicios për jetën e tij. Si fëmi i kënd, e kom pas ideja të mira, më kënd, jo doktor, jo policë, sene, sene. Tira të mira, po ma shumë ti, e kom marak me bu foto. Më kënd foto të mira me bu sene. Albani është një person shumë komunikativ, kjo e bën që edhe të krijojë shoqëri të reja shumë shpejt. E kom gjetë shoqe, shoqe, kom gjetë sene të mira, jëmë kom mësu sene të mira, aty shpresoj që do të ketë edhe ma mirë. Dija, dija, që jëmë një shumë mirë, jëmë një me shoqë të mi, jëmë rritë nga ta, edhe s'ku se arrojë të atë dusët e mi. A jeton me dy prindrit e ti e qysh si i vogël, ati është dashur të mësoj gjuhën e shenjave, për shkak të pamundësis që dy prindrit e ti kanë që të flasin e të dëgjojnë. Këtu sfida si familja ata i prezantojnë të këtë tjeret vetëm me busqeshje, gjë që i karakterizuar gjithmonë. Mbështetja dhe shtysa kryesore në të gjitha aspektet për Albanin vazhdon të jetë familja e ti. Kanë një mu shumë, shumë prindë e mi, ku pa në alpë një mojnë shumë. Dhe ja, se kom problem, se kom problem i mësu me këta. Që sa vite ke mësu gjuhën e shenjave? Se i vëu këtë që kash. Ai nuk mendon as njëherë vetëm për vetën e ti, pasi që edhe mesajji që dha në fund, ishte pikërish për të tjeret. Shpresoj që të gjeni një punë shumë të mirë, ave... Shumë keni sukses të një jetën.